Unë besoj që pak nuk kanë shpallur eksitolle, kështu që besoj që thjesht shprehu dëshirën e shkruajtë Mila Postil. E shkruajti, do ta analizojmë më njëherë, kaloj pak te Cilibashi. Mandi një moment se ka dalë Cilibashi në komunikim kur e komisioneri e ndjekim. Ju jap disa informacione që lidhen me përfundimin e procesit të votimit. Kemi një të dhënë që lidhet me procesi votimit ka përfunduar në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Janë mbyllur të gjitha qenët e votimit në kuptim të procesit të votimit. Komisionerët e këtyre qendrave janë duke protokolluar këtë proces. Mendoj që mund të ishte me interes informacion që lidhet mbi përbërjen e komisioneve të qendrave votimit në ditën e sotme. 70% e KQV-ve kanë patur antarësinë plot prej 7 antarësh, 14% me 6 antarë, 10% me 5 antarë dhe 4% me 4 antarë. Kemi konstatuar që në 11%, vetëm në 11% të qendrave votimit janë hasur vështirësi në lidhje me aksesin dhe gjetjen e qendrës votimit, por për këtë kemi edhe një shifër konkrete më pas. Kemi konstatuar, besoj që edhe kjo është me interes për procesin gjithsesi dhe për standardin e procesit, që vetëm në 62 qendra votimi nga 5213 janë konstatuar shkelje për sa i përket vendosjes së materialeve propagandistike të subjekteve zgjedhore në një distancë më pak se 150 metra. Në lidhje me procesin e votimit, kemi patur pezullime të procesit të votimit në 40 qendra votimi, është një numër signifikativisht shumë më i vogël se sa është propaganduar edhe është paraqitur si shqetësim. Për 30 qendra votimi është raportuar votim në grup apo votim familjar. Në 4 raste kemi marrë raportime për votim jashtë dhomës së fshehtësisë. Në vetëm 10% të qendrave të votimit është përdorur lista e zgjedhësve në mënyrë manuale, po tashmë këtë informacion pak a shumë ju e keni të konsoliduar. Në 2 qendra votimi të bashkive që ku është votuar nëpërmjet sistemit elektronik, një në Elbasan dhe në një qendër votimi në Paskuqan, është përdorur vetëm një nga 2 makinat dhe në të gjitha qendrat e tjera të votimit procesi i votimit elektronik ka shkuar shumë mirë. Kemi administruar në total 35 denoncime. Kaq është numri total i denoncimeve të paraqitura. Janë pak a shumë ato denoncime të cilat 35 janë pak a shumë të njëjta denoncime që listuam në orën 17:00, kështu që nuk dua që t'ju ha kohën me ripërsëritjen. Nga raportimet e para që kemi marrë prej komisioneve të zonal të administrimit zgjedhor, në situasën në të gjitha qendrat e votimit është duke u përfunduar procesi i mbylljes edhe në pikpamje formale të votimit dhe fillimi të dorëzimit të bazës materiale nga qendrat e votimit në Komisionin Zonal të Administrimit Zgjedhor. Shumë shkurt disa të dhëna në lidhje me pjesëmarrjen. Të
edhe një sekund. Me sa duket të gjithë janë të loguar në Wi-Fi në salës mbledhjes. Mund ta bëj dikush një sakrificë. Jemi në rregull tani. Paka shumë. Si pas të dënave të sistemit të transmitimit dhe të propunimit të dënave të pajisjeve elektronike të identifikimit, pjesëmarja është 34.37%, po për ato që në votim për të cilat është raportuar në mënyrë elektronike direkt nga qendrat e votimit. Dhe kjo do të thotë për 3.202.150 zgjedhës. Kaq është numri i zgjedhësve për qendrat e votimit të cilat kanë raportuar nëpërmjet sistemit elektronik të identifikimit. Nga 3.650.550 që është numri total i zgjedhësve në listën e zgjedhësve. Numri votuesve për herë të parë është 16.597. Votues që votojnë për herë të parë, 18 vjeçar. Kemi 1094 tentativa për votim të dyfisht, që nuk do të thotë domosdoshmërisht që janë 5042, nëse nuk gaboj. Mund të jetë një zgjedhës që ka tentuar disa herë, mund të jenë edhe gjysma e 1094-s. Kemi një të dhënë që lidhet me zgjedhësit që kanë shkuar fillimisht në qendrën e gabuar të votimit. Janë 170.429 zgjedhës, të cilët kanë shkuar, në fakt nuk është tamam kështu, jo në qendrën e gabuar të votimit, por kanë shkuar në fraksionin e gabuar të themi të qendrës votimit. Dhe për, jo vetëm për, po për vlerën që përmban ky informacion, në zgjedhjet e 2021-shit, kjo shifër ka qenë 180.000. Në këto zgjedhje, kur ndoshta mund të ketë patur dikush edhe me arsye pritshmëri që do të kishte problematika në lidhje me listën e zgjedhësve, nga të dhënat që janë plotësisht të sakta, ky numër është në gati në 10.000 më pak. Janë 10.972 raste në të cilat votuesit janë votues të cilët janë komisioner, operator apo me vendim gjykate që janë identifikuar nëpërmjet pajisjes elektronike të identifikimit, si raste këto konsiderohen si raste të veçanta. Pak a shumë kjo është situata në lidhje me teknikisht është akoma duke mbyllur procesi i raportimit nga sistemi edhe për rreth 796 qendra votimi, por të gjitha këto e kanë dërguar raportin final në lidhje me pjesëmarrjen. Për sa i përket votimit dhe numërimit elektronik në bashkitë Kamës, Vlorë dhe Elbasan, ne kemi informacion për Kamzën gati të plot, për ashtu 2 qendra votimi, po presim edhe për ato 2 qendra votimi që të marrim informacionin. Kemi mbi 60% të qendrave votimit të Elbasanit, edhe jemi në pritje të 11 qendrave votimit të bashkisë Kamës. Përse?
në shumicën, në kam në vor kjo është 100% kështu, por edhe për Elbasanin, sikurse edhe për Kamzën, po thoj se tërsisht, për shkak të mungesës së konektivitetit me rrjetin mobile, ka qenë pamundur që t'i transmetojnë në kohë reale dhe në punë minutash do të transmetohet ky rezultat në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Besoj që ndoshta edhe në momentin që ne jemi duke folur, ndoshta edhe mund të prezantohen si rezultate. Kjo është pak a shumë situata. Të lutem mikrofonin. Faleminderit. Për sa i përket të dhënave për pjesëmarrje në shifra publikuar deri më tani që i referohet edhe informacionit të marrë nga pajisjet PEI, ku mund ta kemi pjesëmarrjen përfundimtare, përgjigjen përqindjen përfundimtare të pjesëmarrjes dhe sa qendra votimi, të cilat nuk kanë votuar, ku nuk është votuar me pajisjen PEI, nuk kanë raportuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Në bashkitë Elbasanit, Kamzës dhe Vorës, në të gjitha qendrat e votimit është votuar nëpërmjet pajisjes elektronike, në të gjitha qendrat e votimit. Pajisjes PEI, përsa i përket përqindjes në total. Më duk sigur pyetet nëse është votuar në të gjitha qendrat e votimit në mënyrë elektronike në Elbasan, Kamzë. Jo. Për qendrat e votimit në të cilat nuk është, ose ne nuk kemi informacion dhe në rastin më të keq të themi prezumojmë që atje është votuar në mënyrën klasike, janë 585 qendra votimi. Të dhënat që unë ju prezentohen në lidhën me pjesëmarrjen janë të dhëna që vinë nga të gjitha qendrat e tjera të votimit. Ne nuk kemi informacion se si ka qenë pjesëmarrja në këto qendrat e votimit ku nuk kanë qenë të lidhura me pajisjen elektronike të identifikimit dhe përqindja që unë referove është përqindja për ato qendra votimit të cilat kanë raportuar, do të thonë për 10% të qendrave të votimit të themi me pak fjalë, ne nuk e kemi këtë informacion ose nuk e kemi të saktë, sikurse e kemi 100% të saktë për ato qendra votimi të cilat kanë aplikuar apo ka funksionuar më mirë të themi sistemi elektronik i identifikimit. Me siguri gjatë raportimit të tanishëm nëpërmjet platformave të tjera ne do ta kemi edhe numrin e sakt të votuesve, por me siguri që përqindja do të jetë pak a shumë kjo, nuk do të jenë me diferenca të mëdha, asë 1% nuk do të lëvizi, besoj. Përqindja kjo është pjesërisht e vërtet, por ne e kemi informacionin shumë më shpejt se sa parti politike, por kemi dashur ta kontrollojmë, ta verifikojmë, edhe pse jo duke marrë konsiderat situatën e mëngjesit sot, e cila na ka bërë që të tregojmë një lloj stepi për të bërë të gjitha verifikimet. Por fakti është, sikur se thash, prej kohësh, ne kemi rezultatin pa dy qendra votimi, pa një qendra votimi të Kamzës, më falë të Vorës, dhe disa qendra tjera të votimi të Kamzës. Ata janë duke përpunuar informacionin, duke marrë me SMS dhe nuk e di me telefon, por përsëri ngelet që kjo informacion ekziston në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nëse interesi e kërkon që edhe pra që në votimi ne ta deklarojmë, ne mund ta deklarojmë, por nuk e di se sa e dobishme do ishte. Partit mund të spekulojmë, e bëjnë gjithmonë, e kanë bërë dhe papatur këto
informacione të marra indirekt, por ajo çfarë do të transmetoj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të jetë informacioni zyrtar. Janë spekulime, po disa janë tabela rezultate, po disa raporte të prodhuara nga pajisja elektronike e identifikimit e votimit ju është transmetuar profesuese të partive politike. Nuk është përgjigjja jonë dhe nuk kemi se si ta ndalojmë këtë gjë. Mundem? Po. Do të risjellë në vëmendje proceset kaluara zgjedhore, kur ju keni qenë shumë i prerë për sa i përket procesit të numërimit të votave, duke vendosur madje ndonjëherë edhe afate për punën dhe për përfundimin e procesit të numërimit. Duke qenë se tani ndosha për pak minuta ose pak orë pritet që të nisë ky proces, ju a do të jeni sërish kaq i prerë dhe kërkues ndaj grupeve të numërimit të votave që procesi të përfundojë sa më shpejt, do të vendosni një afat? Nuk do të tolerojmë asnjë sjellje të çdo komisioneri apo të çdo numërusi e cila nuk është në përputhje me parashikimet e kodit zgjedhor dhe me shumë siguri brenda fatit përcaktuar nga ligji fundi ditës nesër ne do të kemi rezultatin e zgjedhjeve. Do të ushtrojmë gjithë autoritetin që na jep ligji për t'i vendosur komisionerët dhe anëtarët e grupeve numërimit në pozita përgjegjshmërie dhe zbatimit të detyrës. Faleminderit. Në respekt të plot të këtij interesi të ligjshëm, doja të bëjmë e dije që ne nuk mundet të flasim sot për asgjë. Çdo kush që jep konkluzione është thjesht dhe vetëm spekulant. Spekulant i cili kërkon të përfitojë nga situata. Ne kemi shumë të dhëna se çdo kush tjetër dhe tregojmë të rezervuar dhe të përmbajtur për të thënë dhe për të nxjerrë konkluzione. Dikush që këtë gjë ka sportin e vet politik apo mediatik apo ne të vazhdoj ta bëjmë, ne nuk ndalojmë. Jo, unë po pra. Po, pra kjo sa thatë është një konkluzion dhe është spekulim. Po, ka spekulim për faktin sepse ne akoma nuk kemi konkluzion për këtë. Pa tjetër që çfarë përgjegjësisht do të verifikojmë, kush është përgjegjës, pra të përgjegjësi, natyrën e përgjegjësisë, shkallën e përgjegjësisë, do të kaq. Po ju jeni duke bërë komente dhe konkluzione që jeni të lirë për ta bërë dhe këtë pa diskutim. Zoti kryekomisioner, ka pasur edhe raste të kolegëve tanë të medias të cilët nuk janë lejuar në disa përqendrave të votimit të raportojnë nga ana e komisionerëve, kanë qenë edhe gjatë transmetimit të drejtë për drejtë. A do merren masa për këta komisionerë të cilët nuk i kanë lejuar punonjësit e medias të ushtrojnë detyrën e tyre siç duhet? Faleminderit. Ndonse kanë pasur edhe akreditimin e nevojshëm. Të gjitha rastet jeni të lutur t'i bëni prezent pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nëse ka një gjë të cilën edhe ju jam i sigurt e konfirmoni 100%, është angazhimi ynë për të qenë plotësisht transparent dhe i hapur ndaj medias në lidhje me gjithë procesin zgjedhor, dhe nuk po flas vetëm
këtu për atë të qarë është përgjësi e Komisioni Qendror të zgjedhjeve, pasi kjo tashmë është e certifikuar, por është dashur të jetë kështu në të gjitha nivellet. Kam patur detyrimin që të krijojnë akses për çdo vëzhgues dhe më shumë akoma për përfaqësuesit e medias, kështu që jeni të lutur t'i prezantoni të gjitha këto raste. Ajo që kam thënë, 30 minuta pas përfundimit të procesit, do thotë që ky proces do duhet të konsolidohet edhe në pikpamje dokumentare. Dhe duke besuar që ai procesi i mbylljes së makinës, i tabulimit, i prodhimit atyre raporteve, do të merrte atë kohë që në vlerësimin tonë do të ishte jo më shumë se 15, 20 apo 30 minuta. Por duke qenë se ka vështirësi nga një pjesë jo e vogël e operatorëve për ta finalizuar këtë proces, edhe tensioni në ato ambiente është shumë i madh, kjo ka marrë pak më shumë kohë. Po sikurse ju thash, ne të dhënë. Vion konferenca për shtypë e kreut Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zoti Ilirian Celibashi, ende në fakt nuk kemi një të dhënë përfundimtare të sigurt, Bledi, nga ajsa të gjuam, 34.37%